Mendoj që kjo është një aventur populiste parazgjedhore, të cilin Zotri Kurti e kalkulon për qëllime, domethënë elektorale, në mënyrë se që nëse për shembull, nëse ndigjojmë Zotri Sarrazin, e kishte një bisedë interesante, e thash, e ndigjojmë me kujdes ai thot. Vendimi i parë që duhet ta ndërmarrë qeveria Kurti është asociacioni i komuna me shumicë serbe. Është ky problemi kryesor. Çfarë problemi? Pikërisht atë, se po e reduktojmë një mua pesë. Kjo është çështje pak. Dhe çështja është se kryeministri Kurti, do kryeministri Kurti për arsye populiste është në gjendje që ta zhvendos Kosovën nga trajektoria e saj në procesin e integrimit për arsye populiste, edhe arsye elektorale, dhe ta bëj një veprim i cili do ta dëmtoj shtetin e Kosovës. Pra ati personalisht, në aspektin elektoral, do t'i ndihmoj, por në aspektin shtetëror, nuk e mendoj ashtu. Jo, unë mendoj që do t'i ndihmoj, sepse efekti është më i shkurtër. Procesi në Berlin, kjo nuk do t'i ndihmoj. Sepse ka qenë, sepse shpjegojnë që do të harrojnë ato procese në Berlin. Jo, qytetarëve nuk i intereson kjo punë, po ne shikoni, ne kena pas një fiasko diplomatik në Kosova 3 vjet në qytetin e Evropës, betejë të madhe për ta rënuar Ballkanin e hapur. Kosova ka qenë kjo rreth kësaj, rreth procesit Berlinit të zhvilluar. Unë do ndëgjon, nuk dua të jem çaq kështu ekstrem, po roli i Kosovës në Ballkanin e hapur është zero. Vendimi ka qenë i Gjermanisë se po të kishte Kosova ndonjë fuqi ta ndroj nomenklaturën geopolitike, jo, jo, falni. Ajo ishte vendimi dhe këngulja gjermane. Po mirë. Dëgjoni. Janë dy elemente aty. Kum ja Shqipëria, Maqedonia, Serbia, do të thotë. Dëgjoni. Kosova ka qenë kundër, ka qenë edhe mirë ta bësh që ka qenë kundër. Shikoni. Tani nuk mundemi na të quajmë ta dëgjojmë në zona të zakonit fjalën edhe ju. Nëse Kosova ka një rol në vendosjen e si them geopolitikave regionale 1%, atëherë ne jemi duke jetuar në iluzione të mëdha. Vendimi për Ballkanin e hapur edhe për procesin i Berlinit ishte këmbgulja gjermane dhe humbja e administratës Trumpit. Po të ishte presidenti Trump qeveri, kjo punë do ta kishte marrë kajen krejt ndryshe. Kështu që roli i Kosovës në këtë proces është zero. Ky vet self-importance apo vet, si them, se e pam Zotri Kurti duke folur për çështje globale, kjo është vetëm në nivel të konferencave. Për ndryshe Kosova në realitet, se kemi punuar edhe në diplomaci, edhe kemi pas takime të ndryshme, roli i Kosovës nuk është që vendos këta. Janë diku tjetër. Për atë arsye unë po e them, ne duhet të punojmë me kryeqendra evropiane që ata ti bindim në mënyrë që kemi si them për afrim të qendrimeve. Problemi këtu është që Kosova thot diçka tjetër në privat dhe vepron ndryshe në publik. Dhe esenca është që a mundet Kosova ti përballoj një shokut të tjetër të fiaskos diplomatike kamikaze, sikur se Këshilli i Evropës, a mund ti përballoj pa u përjashtuar nga vetë procesi, se prapo e them, procesi i Berlinit është alfa dhe omega e procesit integrimit. A mund të apërbaloj Kosova duke mos i umbër ekstra 10 vite tjera? Këtu është problemi, edhe mos të arem, ne jena në raport asimetrik me shtetet tjera të Balkanit. Kosova është projekt i pa përfunduar geopolitik global dhe evropian.